I veçantë ishte 1 qershori, festa e fëmijëve në Teatrin Ilirikum të Kishës Franceskane në Shkodër. 40 artistë të vegjël u ngjitën në skem për ta festuar ditën e tyre, duke u bërë dhuratë prindërve një koncert artistik. Kori fëmijëve që u krijua në dhjetorin e vitit të shkuar erdhi në drejtimin e maestrit Luk Mlluxha me këngë kushtuar kësaj moshe, por edhe interpretime të veçanta artistike. A ka diçka që më bukur se sa kjo për të mirëpritur të gjithë së bashku 1 qershorin? Mos e shikoni 1 qershorin si një ditë që takon vetëm fëmijëve kësaj rande, nëse gjithmonë i lëshuar, takzoni fëmijën tuaj, i lëshuar në dhuratë. Janë ata që po ju bëjnë një dhuratë juve, duke ju dhuruar një shfaqje të tillë. Në mbështetjen e drejtuesve të Ilirikum, miqtë e Shën Francesco dhe regjisorit Zef Ndoja, aktorit Paulin Ujka, këto fëmijë patën shfaqjen e tyre të tretë. Dalja të skejtë vëfan me zbulo talenta, me zbulo talenta të li. E nëse na u api një kurajo, një përkrahje të tiju dhe përsejtë tonë, mija fitojnë pra një vullnet dhe pak malë për të vazhdua aty ku zotë ja ka fajnë talentin. Përstarojmë se Zoti ja ka talenta gjithë kuje, jona, një vej shtinë lejë, por me i të fishuar. Që që pra, unë shpresoj se këta këmini, si që dini dhe si të mos këtë vjetë, ke pas koncert, pas koncertit, jo të mirët, jo atë që janë të rritur, jo këtë në shumë, kështu në rrëmë, pra, ka kënë një vjetë shumë sukseshën në këtë drejtim. Dhe unë, po thëmë, me mendë me zemëri për kërë, një sa unë, në më fani kërë shpirët nishtë moralisht, atë edhe me kërë gjana, në më fani sapo fëqinë. Surprize veçantë në këtë ditë ishte interpretimi këngëtarës Urieta Kelaj, si dhe kërcimtarët e oratorit Don Bosco.